Në rregull e ki. U gëzua Roni. Se i thot. E tash? Aron, në rregull e ki internetin, për ta pi një cingare. Atëm një se s'kisha internet. Tash jetëm një. A të imi me Luan? A do në dhe një Luan? Po sa të po internetin? Je yll dritë, faleminderit. Ju rujt Zoti për këto komente pozitive. A do me Luan? Për Zotën sa të po internetin. Po shakuronin është të të botë interneti, u ka të rajnë. A, jo, unë s'isha të po që gjë. Shikoje tani, sa. Beka, e vërtet se ka qef me të gacmu edhe ban që të lojnat e veta me ty ka herë, po të them drejtën ka këtu lojnat shumë të fuqishme me shumë lojtarë të tjerë. Edhe mu ma ka ble Porsche në Shpesh herë, bardhë, për Zotin. kujto ta të bardhin. Ja ka qiro, është i fort, e respekte, kur të mono është i fort, është i fort. Faleminderit. Po Bek, love you bro. Të shtohet Zoti. Thank you. Love you too. Oh, qa më zi. Qa më zi e ka kënë kam kap më për Zotën madh, shumë faleminderit. Po mos ma kishe gjithë një ta vjen, jam kënë të lyt me. Për Zotën madh. Po pse bre, veç që këtë do me kuptu, vetëm i diçka. Tonat mërzi, se në fund e kam ditë se ti më respekton edhe ke pas me gjujt avionin. Po pse 4 minuta, 3 minuta, më thoshe, jo po thire, këtë në fund fundit e di që se ke me gjujt, e di që avon se ke me Po gjujt. pasha kronin që tu e kom beken me fake account, pasha shpirtin e bab. Se të hapi live-in ajo është që tu me fake account. Edhe mas ne thot, a, e ka deaktivu accountin, po mas ne shkoj Kastile e aktivoj prap. Se thot mas ne, hajt ja u kallzoj unë këtine njerëzve tina. Qështu e ka ky zona, o, si të hapim live-in që tu e kom me fake account. Më shkruan Dije. njëni, futu me besniken se kja bon si Catwoman. Një dej suse. A po she? Po Aroni ku e fliq vetën me ata? Jo, po them, kush a? O ka bon ekstra. E? E di kush o kon ai. O ka ta bon ekstra. Me Jo, provoku. është. Po fotu po deshtë me ta, për zotin. Unë e di se nuk e fliq vetën me ta, Aron. Ja. Më të maj gorën. U e di unë. Ka muj 2001. O, sa. Ato dush me qi me dy kondoma me të tartë E, smuja. pa familje, jo fjalor, tash jetu po se ajo në A të kujtohet ai, jo, a të kujtohet ai Nivea? Ai thoi os me dy kondoma se kisha qiton Leja Beke. Ika prej fjalorit. Fjalorin. Okej, hajtë të rri ord. Jo. Fjalorin, jo, me fol janë jo. Ai. Ato mira Suada Muqa. Në shtine. Jo, bre. Shtine. Ai shtine kur t'ja fillon ajo da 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 da. Më shaj. Të të në. E tash Aron që ku bëjmë? Hajde, hajde kështu për qef. Se po ma quj non stop live-in. Për shef, Aron. tash një masen, as mos të shpenzoj, shumë faleminderit, o vlla. Respekt sinqerisht. Hajde këtë like, like. Mirë se du për mbyll like, shkojmë për 100.000 like-a. Like edhe mos e Okej? Shkojmë për 100.000 like-a. Let's go, like, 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 like. Po shkruajtë Aronit bëni krejt like. Ky gjë se kuptoj, 3 minuta nuk do dal, do thirri këtë, do thirri atë, sjesi me mërzit kot. Një kohë se do ditë ka se ka më do. Unë si të hapi live-in, krejt njerëz i kom të me fake accounta, që ata që s'bojnë live-in, krejt me fake accounta që to. E kupton ti? Çka ka këtë dres internetit më ma ziu jetën. Për Zotën e madh, ma ziu jetën ky internet të njerëz, ma ziu jetën. O, kusho, a ky, tani... A kam internet njerëz? A kam internet? Që më myti më? Jo mara internetin e kin rregull, veç u ka të rrajnë. Po jo më nuk atë më rrejt, kush më po më bllokohet mu. Jo, s'u ka të bllokohet për shakuronin, nuk ka të rrajnë. Po pse ma jep mu? Po nuk e kam rrejt, kush më po bllokohet mu në të po. Okej, mora. Ah, okej, po di. A mund bllokohesh çdo gjë, dele kuqa, s'shoh pas gjë më. Njerëz, e para dhuratë është për tre. Pritni se qitash na hapet kjo galeria re, tet lule na vin. Hajde se i kapim këto tet lule. Se ka edhe një shumë të mirë. Dhe është galerisë e, po t'i bojmë 500.000 like për sport me që jedhëm dejtë. Edhe 19.000. Shumë, shumë faleminderit sinqerisht o Beka, ke mytë për zotin. Thank you, vlla. Hajde, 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 hajde. Hajde shpirtat e mi. E, po po ime, pse ikën ata që ishin të gjujtë shumë? Lojën e parë, duket dy lojë kanë gjujtë shumë. O, na vini edhe tre lule kuku për mu. Dy lojë gabim. Pse ikën u dorëzuan kur ishte loja e egër? Edhe një, edhe një, edhe një, edhe një, edhe një, edhe një, edhe një. Aron, veç edhe një lule, pra ja kajsha. Po, vetë dy Nuk e kapa. Nuk e kapa, pasha koroni nuk e kapa. Ah, që na ka gjetë belaja. S'kemi as dorez. Valmir ja bon se ajo femna si shkon dorë në dorë. Mu më thotë e lojt nesër në orën 10 me video me sene, tjetër i kishte thonë bëjmë intervistë, prandaj e heka. Prandaj e heka. Për zotin e madh, më lodh ma ka shpirtin me këto sene. Katë frojnera e njeri bre. Alda. E u bre. Po gallatat e leshët e po se fillet ftoft njeri me ditë se që Po ma është? follow, dush ma bo follow për më ta kthy modin. Saj, bo ma follow. Make me, mach me, ja, sehr gut. Du musst meine auch annehmen, ne? Shife, shife, çak, çak e shkrujt aty te poshtë emrit tënd? Eri, User, Çartani, Nivea, çka janë ato? Gifteri ke shkrujt emri TikTokut? Po, ata i kom shumë fort. Erin gjithmonë kështu si ashtu e kom pas, Cërtanin, Usër. Du mos mirë, prano ma followin. Te din Erin, Erin ka parë për te. Kryesori nuk e ke shkrujt, mo kryesori. Ja ka lidh Eri këti bekës zhivën që ja ka bu një snipe. Te din Aron, Eri. Që ja ka bu një Kush e në snipe. Amerikës? Eri në Amerikës. Po, Po një. e ka myt. Ta ktheva, good. Jetzt bist du wieder Modi. Aber der andere ist dort, weißt du? Edhe 10.000 like shkon 500.000. Ku të lumt. Edhe mu bërë po më vinë like-a krejt bashkë. Heke prap mas një jave, okej? Aron, e bona njëni moderator që e kisha, më po një heke prap. Po është i gjitha. E, lënjë më ba njerëzit, mos i përmend, lënjë punë vetë, ava, 20 orë, sa bëzi kam tash e thënë me të. Sonja. I ka sa, të rritë zoti, edhe shumë faleminderit që majtë dënimin, edhe të tetë natën. Ue, Natën e mirë. qa është ato? E hupa. S'ka det, bë.